Atë farë sporti, apo kupton? Po je ti një, po kupton. Një, e ka shumë si dafina. Jo, në një 10, 50 si dafina, po po një 1 milion e diçka nuk janë si dafina. Hiç vras mërzitën çfarë, çka është ai farë adeti. Do më thonë, unë e pra po thëmë, ne duhet m'ja bo pak sistemit ma në mentalitetit. Nuk më intereson, okej. Ti po thu, unë nuk më intereson për adet, apo? Hiç. Po ti ma shumë sekreti përmbahesh adete. Ti s'un e bën diçka që nuk përkon me familjen tonë. Po jo, se na se cili ka punë të veta, s'ka të po bëjë në lidhje punë të veta, jetën e përditshme. Po. Ti mundohesh me bo diçka që mos m'ja marr fytyrën babës tënd. Po normal, se unë di me dallu, unë jam moshën madhore që di me dallu të mirën prej të keqës, të keqën prej të mirës. Jo, unë nuk nis na m'ja marr fytyrën vetës, jo familjes, vetës. Unë nis na veç të vetja. Ti momente që del që tu ti e përfaqëson familjen tonë. Ja, unë e përfaqësoj veç Dafinën, se po, televizionet nuk ma njohin familjen. Ja, unë, jo, unë e përfaqësoj veç Dafinën. Sinqerisht veç Dafinën. Edhe s'kum dash as familjen ta me përzi kur njetë. Po me veç kur del baba jo, me e pini kafe. Kërkush nuk thë qika e faikut, se që pe përmani babën tam, po thë Dafina. Apo kupton? Jo, thonë jo, nuk e përfaqësoj hiç familjen tame. Në Prishtinë nuk thonë ata se nuk nja, veç për shembull pi kajt vione, që babi jam shkon pin kafe, për shembull po, në restorant axha jem, po. Aty i thojnë, o ta pash Albanën sot të fole, ose ka fol keq, ose ka fol mirë, dhe më thonë, a janë ndihet krenar, ja s'ndihet, dhe më thonë, aty gjithsesi, na, ne e përfaqësojmë se cilën në familje, brenda familjes janë lloje të ndryshme karakteresh. Ato po ta thonë edhe unë. Brenda familjes i kemi lloj-llojshmëri të karaktereve. Motra ime nuk ka qef me dalë në ekran, nuk është e gjallë që shumë dhe më thonë, unë s'kom nevojë me përfaqësu familjen tam, kur krejt karakteret ndryshme jena. Unë e përfaqësoj veç vetën tam. Ngom, nuk është pyetje karakteri dhe mënyra që funksionon.